Projekt buxheti 2018-s ka parashikuar ulje të numrit të, të punësuarve në administrat me rreth 300 punonjës. Të vit punojnë rreth 81718 ndërsa për vitin e ardhshëm janë për llogaritur afro 18410. Gjithsesi, vendet të reja pune mund të gjenerojnë vetëm institucionet e të reja të drejtësisë të krijuara pas reformës. Rreth 230 mund të punësohen në këto institucione. Institucioni i do të jetë më i prekur nga shkurtimet me afro 4 herë më pak nga 646 punonjës që ka aktualisht do të mbeten 150, po jo të gjithë do të mbeten pa punë pasi do jo të punësohen nëpër ministri, ku shumë prej tyre janë ndryshuara apo janë bashkuar. Në ministrinë e Brendshme do të punojnë 60 më pak, kurse tek ajo e mbrojtjes do të shtohen 100. Presidencës do të shtohen edhe 10 punonjës të tjerë në stafin e saj duke kaluar nga 76 në 86 vet. Më shumë punonjës do të ketë Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë me 31000 Këshilli i Ministrave sipas projekt ligjit mund të rishpërndajë numrin e punojësve nëpërmjet institucioneve në rastin e rikonstruktimit të tyre apo të krijimit të dikastereve të reja.